Një sekret të zemrës sate. Po s'e mbajti goja jote, si ta mbajë goja ime? E kemi vënë re në jetën e përditshme që shpesh lind nevoja t'i themi dikujt një sekret. Dhe s'kalon shumë kohë, marrim vesh që këtë sekretin tonë e kanë marrë vesh të tjerë. Edhe sekreti nuk quhet më sekret. Edhe ndihemi keq, por është gjë e vështirë që dikush të mbajë sekret. E dini pse? Sepse një sekret të zemrës sate, po s'e mbajti goja jote, si ta mbajë goja ime? Është e vështirë që të mbajë dikush sekret. Edhe Shën Serafimi i Sarovit thotë, ndër 1000 veta mund të gjesh një person që e mban sekretin tënd. Prandaj të kemi kujdes me sekretet. Gjithmonë të kujtojmë, Një sekret të zemrës sate, po s'e mbajti goja jote, si ta mbajë goja ime?